studio në këtë pjesë të dytë, do t'ju prezantoj më njëherë të ftuarin që kam mbritur dhe më pas historinë e përmbledhur të tij dhe për cilën do të flasim pas pak në studio. Ai është Çlirim Zajmi. Përshëndetje. Baba i dedikuar i 5 fëmijëve, apo jo? Pa. Jan 4 vajza dhe një djalë. Shumë faleminderit. Ndërkohë, njëra prej vajzave tuaja, që është një vajzë shumë e veçantë, edhe që quhet Eliona, është 18 vjeçë. Ajo është një vajzë e cila ka lindur me çrregullime të spektrit autik, që do të thotë që prindërimi pa diskutim ka qenë ndryshëm me të, ndryshe nga fëmijët e tjerë. Që me siguri ka sfidat e veta, vështirësitë e veta, por nga ana tjetër ju jeni munduar që gjithë kësaj kohe, patjetër që ta bëni sa më të bukur jetën e Elionës, sa më me shumë aktivitete, sa më të pasur, por edhe pse jo, duke dhënë mesazhe shumë të rëndësishme për shoqërinë shqiptare. Ndaj dhe historia juaj është shumë e bukur dhe unë dua që ne ta rrëfejmë pas pak. Shumë faleminderit. Por do ta nis fillimisht nga ai momenti kur zbulova videot që ju keni postuar në faqen tuaj të Instagramit. Së bashku me Elionën, ju realizoni dalje në pika të ndryshme turistike shqiptare, në të cilat shqiptarët e tjerë nuk janë treguar shumë të kujdesshëm dhe kanë bërë atë vesin e keq që ne kemi dhe që po duam ta ndryshojmë, hedhjen e mbeturinave për tokë, pra të lënin të gjërave që konsumojmë, letra, plastmase, qese, gjithçka shishe, për tokë ikim nga vendi ku kemi shkuar për të pushuar dhe harrojmë të mbledhim, të marrim me vete. Ju keni vendosur bashkë me Elionën që të ndërmerrni fushata të tilla duke sensibilizuar pikërisht shqiptarët të mos i hedhin mbeturinat dhe të mos i lënë aty, pasi ajo është iniciativë nga vendi. Faleminderit. Ajo është iniciativë komplet e Jonës. Vërtet, e vaji. Ajo është komplet e Jonës. Jona e bëri si rregullisht, si çdo ditë, që më të roqë vëmendje. Edhe mendoja, nga që është fëmijë me autizëm, mendoj që ka si fiksim, si stereotipi, që i merr që të lozi që të bëj. Pa jo i merrte dhe i çon tek stani dhe i hidh tek pera të tjera ku ne kishim një thes. Edhe i hidh atje dhe prandaj vendosa ta bëj atë video. Dhe ajo video është bërë, thjesht është bërë dhe është postuar, nuk është as e rregulluar as e Pra është pas fola ato që ndjeva, ato që merrte, më thënë u preka nga goca ime se ajo nuk kishte besim as mirabi dhe mua. E fjalë ajo mendon që ne të gjithë dëmtojmë natyrën. Me fjallë, unë doja të, se unë si prind nuk duqe ajo të prejke me dërinat në tokë, se kanë mikrobe, kanë gjëra. Ajo nuk mi jep të mu dhe i qonë të atje. Bëra video dhe mendoj që kam folë me zemër, me shpirt, ato që merë, ato që ndjeva, ato që merë. Dhe i lutëm shumë njerëzve, mos hedhin me dërinat. Sidomos në përpika turistika, sa atje është dhe shteti ka të pa mundur që tim ledhe. Nuk në kushton asë gjë, një qese me vete të sjellim në për zonat urbane. Çlirim, unë dua të sjell pikërisht këtë video për cilën ne po flasim në mënyrë që edhe televizionistët të na kuptojnë më mirë dhe të kuptojnë se çfarë bën ajo vajzë tashmë e rritur 18 vjeçare, po që duket e ka pasionin e saj. Edhe tash i ke liçenin kur ndal çdo ditë në Tiranë, tapat e shisheve gjëra që ndjen tokë, merr i fut në xhep dhe kur shef kosh plerash, njerëzit janë në Tiranë, do ta shohin, shumica kanë parë, do ta shohin të tjerët, merr i edhe kosh plerash. Shumë e veçantë. Është një video ndërgjegjësuese që Çlirimi e ka përgatitur bashkë me vajzën e tij Elionën, e shojmë. Po njerëz. Po si ka mosi më? Jona është vajza ime, është me autizëm, në verbal, e shkallës 3 grada me rëndë, edhe ka aftësinë mendore, ta kuptoj, që plerat nuk hidhen në përbjeshk, nuk hidhen det, nuk hidhen në përtokë. Kurse neve, që në arrej menja që jemi normale, të zjute, s'kena probleme, ne jemi këto që i hedhin, këto që mbledh jonë. Kështu që njerës, thirrni trunit, ta rojmë këtë venin tonë. Nuk di që me thona, por nuk di, nuk mu vjen tuk nga vetja. Shive si është mush jona, nuk pranon as t'ja marrë unë, se me ndonë që do t'i hedhë. I mba vetë, që kur i kam bledhë rrugës, në këtë bjesh, gjitha ne ku i ka gjithë se kishim shëtitje, e di qonë dhe të kestani ke plerat. Shqy që nuk e di, zotin e rrën nga drejtof në gjithë. Shqy falem. Ishte fantastike si vjen mesazhi. Kur e shoh videon të sigjuruar, vajza ndërkohë që vazhdon të ecte dhe nuk pranon të tjetë ty ta ndihmoje fare. Nuk e kuptoj dot si i kam rregulluar ato fjalë. Më fjalë çam ka ardhur në mendje, çka kam ndier me zemër, kam thënë atë. Edhe unë e kam parë shumë herë dhe mua më pëlqen vetë, vetë kam bërë që më përgjësi njerëz dhe nuk më pëlqen vetë, ja mua aty. Është një shumë e bukur. Jam kurioze në fakt ku ka nisur Eliona pikërisht të bëj këto veprime, pra ti. Është viti 3 që ne shkojmë bjeshk. Këtë vit ka rasysa e bënte për ditë.
Unë i thoi, jo, babi, lëri me fjallë, mos i prekë, si shdo prinë që s'do të prekë i mikrobe, gjyra. Ajo i merte, me fjallë, nuk e mundje do të. E pash një ditë, dy, një javë, tre javë, e pash e bënte dhe tamam për plerat. Nuk e bënte... Për shdo objekt që i delë për para, po. Për shdo objekt, nuk e bënte që i merte i fuste bënda stampë, shumë që të lozi ose si kësim. Ajo i merte i jetë të ke plera. Dhe unë e kuptova, se jo, nuk flet. Nuk mund të flasi që unë ta kuptoj, që të ma shpjegoj pse e bënd. Duke pa këto veprime që i bënte shdo ditë, me fjallë unë e kuptova 100% që ke bënd, që këto gjëra nuk duhet rrinë këtu, po duhet rrinë këtu. Edhe pra në vendosa të bëjt e video. Po është viti tretë si vjetë e ka bërë. Me fjallë që e bënd të regullisht. Edhe më ka bërë shumë shtype dhe i ka ngellë dhe vesta që e bënd e në Tiranë. Dhe si me ndonë, si ka lindur? Si, kur mundosh të kuptosh? Në prandaj kam shpjegu dhe aty që është një fëmijë me autizm e shkallës tretë, non-verbal, që nuk flet, nuk komunikon, është një gradë e rëndë edhe ka kapacitet të kuptoj që kjo gjë nuk duhet bërë, këto nuk duhet në hedhë. Edhe prandaj është e veçanta. Do ke dëgjuar ndoshta ndonjë bisedë mes jush në familje, mund të ke dëgjuar në televizor kur është folur. Është pa shpjegueshme. Fash jona është nuk mund të flasim siç flasim ne dy, nuk të kthejmë përgjigje, nuk e kupton dot. Atë e kuptoi vetëm ne si prindër me xheste. Duke parë në vazhdimsi, ndalim konkluzion që kjo e bën për këtë arsye, duke pa shumë herë. Kështu që nuk e di se si në televizion, se fëmijët me autizëm këtë kanë që kuptojnë, po nuk ta shpjegojnë që ne të kuptojmë që ajo e kuptojë për shkakun. Kështu që mendoj që është thjesht aftësia e saj. Ose janë më shumë përpara nesh, ndoshta. Po, na janë gjëra që nuk i di mendë, nuk janë pa shpjeguar, nuk zbuluar. Edhe unë mundam ta shpjegoj, por nuk e shpjegoj dot. Ashtu. Dhe tani ju keni nisur që sa herë që dilni, jepni mesazhe të tilla. Pra, ajo praktikisht Eliona e kjo është një ndër mesazhet, ne më shumë e kemi afaqen për autizmin, ndërsim mbi autizmin, fëmijët me autizëm nuk është thjesht detyra jonë që thjesht i ushqejmë, po duhet i shëtisim, duhet i trajtojmë si gjithë tjerët. Nuk është turp të kesh një fëmijë me autizëm, se shumë njerëz, shumë prindër kanë komplekse ta pranojnë fëmijën e tyre dhe autizmin e fëmijës tyre. Fëmia jonë është special, është dhuratë e Zotit, ashtu siç është, ne e pranojmë, i shërbejmë sipas mundësive, sipas rrethanave. Unë mundohem gjithmonë t'jap edhe duke marr parasysh komentet dhe mesajët që vinë nga babalar nënat autizmi, që na e forsh, na e shpres, mundohem të jem pozitiv, pavarësisht. Halli, e qynë halli, njerëzit nuk e di. Sepse në fakt nuk është e letë, pa diskutim. Kërkom një impenjim të një loj tjetër, apo jo? E letë nuk është, po dhe fundi botës nuk është. Gjithë njerëzit kanë halli, pavarësisht se ndryshojmë, po për ty halli mund tjetë një diçka tjetër për mua. A kupton, nuk ka njëri rahat, kështu që thon këto vjetit kur të le Zoti rahat, atëherë ka ardhur koha me ikë nga kjo dynja. Kështu që duhet. Mos na e vën hall më hall, po. Kështu që ju keni krijuar një komunitet të prindërve, ë, ndoshta mund të shkëmbeni eksperjenca me njëri tjetrin, ndoshta të bisedoni në TikTok bëj live, prem të shtun diel. Aty me anë komenteve mundohem të kthej përgjigje për anën prindërore, për eksperiencën që unë kam si prind, me gjithë bashkëshortin tim dalim, jo për anën specifike, për shumë psikolog, terapist, atë është detyre atyre, këshu komunikojmë, manë të lajpeve. Ka pytje nga më ndryshme që i bëjnë edhe në lajpe, po pytje më specifike i bëjnë në Instagram në privat, me sa mundësi kemi, se janë shumë, janë pa fund, mundohemi t'ja kthejmë. Me që jemi të komentet në një prepostimeve, madje ju keni publikuar një video ku shprehni se ka dhe nga ata që ju akuzojnë që Elionën e përfshini pa dëshirë në video të tuaja. Pa. Ta shojmë pak të video dhe më pas le ta komentojmë sërish. Zonjë, duke që i gojë zonjë se latë na, më burë, jeni edhe të pjekur, a këtë bo, nuk e di sa të më latë, si ka mundësi, më burë. Po jetën tuaj është mire keni ju, është perfekt që keni ju me familjen tuaj, me fëmijët tuaj, e jeni njerëz, valla. Do një gjeni vete për gabimet këtë tjerët që të duket vetja burat mi e kërët mira. Po i gëzojnë shqip kalamaj dhe tuj, shqip mi dhe tuj. Ja, hiku të shqip. Do të me hiku, hiku. Ku e peti që e mbaj me zë, se zë tonë. Ato janë seri të pitë autizmit. Ajo aty qesh, aty qantë, aty mund të gjuj mu të shqip më shpull kokës, mund të gjuj vetës. Këto janë seri të pitë autizmit. Që që më zbëj eksperte kërës më rëvesh. Përsa i përket komenteve në rrjetet sociale tek ne është lëshuar fare kjo dihet, po të paktën i bëjmë thirrje që kur bëhet fjala edhe për raste të tilla duhet të jesh shumë të kujdesshëm dhe duhet flasi vetëm kur i gjërat i din mirë, ë, dhe jo të shprehen me hamendje apo gjykojmë për çdo gjë, se edhe këtë kemi zakon. Unë do të jem sinqert.
kur shofta komendet, nuk më, a kupton, nuk më lëviz fare ora, kur i thonë. Mm-hmm. Unë thjesht i përdor ato, rastin konkret, për ta postu, për të ndërgjësu me qindra me mira, nuk është se më intereson. Po, disa forci jepti të tjerve të cilët nga ato komente, bjen vetë në depresion, zhytë, unë e kam thënë dhe në lajve. Bjen një dëshpërim shumë të madhe, ka shumë që e përjetojnë në këtë formë. Bravo. Këto komente, unë e shpjegoj dhe në lajve. O njerëz, nuk më bëni dot dëmbu. Mm-hmm. Unë jam sot tu sepse jam njëri shumë i fortë. Mm-hmm. Kam zemrët, edhe ti për shumë që ka rritu ku je. Ne kemi zemër të madhe, ne kemi shumë gjëra të mëdha që i përballojmë këto ignorantë që nuk na nxjerrin dot nga vetja, nuk devijojmë qëllimet tonë. Po kanë, nuk janë gjithë njerëzit e fortë. Ai komenti që bën ti aty, nëse një nën me autizëm, një nën me një fëmijë autizëm ose një baba vendos të marrë një nisëm si puna ime që dali të bëj, e frenon. Mm-hmm. Me fjalë dëmton shumë njerëz tjerë, se ne që jemi këtu i kemi marrë parasysh ato dhe nuk na ka, unë kam 5 vjet që merrem me rritje sociale, kështu që nuk do më trëmbi mua ai, nuk do të ndryshoj idetë mia mendi ose punën time që kam vendosur ta bëj. Po ato lloj komentesh dëmtojnë shumë njerëz. Ka njerëz që janë më të ndjeshëm, më sensibël që nuk e përballojnë dot, se nga ato lloj komentesh ka fëmijë me autizëm që rrin mbyllur, që ka prindër që nuk i nxjerrin, tu vjen turp. Se njerëzit të paktën ato flasin me account fake ose normal, se ka dhe me original nuk ka rëndësi fare, po njerëzit flasin dhe me gjykojnë dhe me shikime. Edhe në rrugë, me gjeste, me gjëra. Kështu që ju lutem kam i shpreh unë. Kur më thon për gjithë rrjetet sociale ku punon, unë i them punoj të papunë të mia. Kështu që secili të shohë punën e vet dhe do ishte shumë rregull për të gjithë. Nuk po unë për shkak të paktën për veten nuk kam dalë aty. As ti kërkoj gjë njeriu, as të bëj si gjynaf, as gjë më. Shifni punën tuaj njerëz. Nëse s'ke mundësi me thënë një fjalë të mirë, një fjalë inkurajuese që çdo njeri ka nevojë, shih punën tënde, mos thuaj të keqen. Absolutisht. Është shumë e thjeshtë. Është vërtet shumë e rëndë kur mendon që ka njerëz që nuk stepen edhe në situata më delikate të jenë të kujdesshëm tek fjalët. Fjalët kanë peshë dhe fjalët për ato që i kuptoj, sa do të si kuptojnë shloj kështu si. Absolutisht. Është kaq fantastike kjo nisma që ke ndërmarrë dhe shumbulli që jepni është i jashtëzakonshëm. Në një situatë kur po flitet gjithnjë më tepër edhe për këto, ne kishim harruar në fakt ato kohët kur ishim më të kujdesshëm ose kujdeseshim për ambientin përbashkët. Për njëri tjetrin, për njëri tjetrin. Me vullnet, pa vullnet, ato ishin ca rituale që bëheshin edhe nuk ishin asgjë të keqe në fakt. Ajo pjesa e të qenurit vulletar. Vulletar, ditën e diel, punë më mund kam një moshë ditën e diel, ishim në pastroshin pallatin, në shesh pushimin, në gjitha. Dikur këto ndodhi. E kemi marrë në demokraci mrapsh. Tani janë harruar, tani janë. E kemi marrë mrapsh. Dhe nuk do të thotë që si janë në demokraci nëse kryen gjestë të tilla pa aktivitete. Nuk ka lidhje demokracia. Demokracia, liria ime fillon dhe mbaron deri aty ku fillon ajo dhe thon franceze se s'do të bëj si ditë se jam në një shkollë më i madh, po kjo me fjalë për një që kupton fjalën ka shumë kuptim. Kështu që ti unë që edhe tërë aty dëmtoj ty. Po, ke gjurmë të prekur lirin time. Është shumë e thjeshtë, qoftë ti gjykon fëmijën tim, më ke gjykuar dhe mua. Ç'pun ke ti? Fëmijë e ruaj unë, e ushqej unë, e lan në shtëpan nëna vet. Dal në trotuar publik, në ambient publik. Pse duhet gjykosh ti? Pse duhet të shohësh tremën? Absolutisht. Pse? Absolutisht. Unë mund gjej një mijë arsye të shoh shtremër dy tash. Mund gjej një mijë arsye, por njerëzit duhet të shohin gjërat pozitive. Nëse të thonë shqyr bravo që e nxjerë, bën e madh mirë, ashtu të japësh kurajë mu që të ngjoj dhe tjetri, dalit dhe tjetri dhe tjetri, gjykon si me fjalë, si me komente, si me sy. Nuk e di. Po ja, mesazhi që i dhe edhe për këtë çështje, prapë sot është shumë i rëndësishëm mendoj unë, kështu që më vjen mirë që e theksove këtë moment. Shumë faleminderit. Me nismën që keni nisur me Elionën, ajo vazhdon, dhe keni ndërmend ta vazhdoni të dy bashkë? As nuk diskutoj. Pra të jepni këtë shembull, nuk është një nismë e organizuar që ndoshta keni ftuar. Kam ka filluar thjesht për qejf. Po, e kam fjalë keni ftuar dhe të tjerë që t'ju bashkohen në këtë. Unë nuk kam thënë gjithmonë, o njerëz, unë jam vetëm, jam një. Fjala ime kaq është. Unë kam arrit pothuajse maksimumi. Tash në Shqipëri e dim ne, 300.000 veta, 500.000 video di ka me 1 milion, me 1 milion e gjys, pothuajse të gjithë kanë marr atë që unë mund të bëj. Po duhet bëhemi shumë. Nuk është një është shumë është i vogël një. Duhet bën shumë prindë, duhet dalin shumë. Tash nëse më lejon do të jap një them diçka për shtetin. Këto fëmijë marrin 150.000 lekë të vjetra. Nënat e këtyre marrin 150.000 lekë të vjetra, se për shumë të shkalla jonës, po flasë për jonë, ka nevoj për 24 orë shërbim. Nuk mund të lësh do të një sekundë vetëm. Nëra dhe këtyre fëmijëve, shteti, se kur dhe a bëjë që t'ja njofë e vite pune,
atë nuk e di. Se kur të bëjnë e institucion për këto që ti qojmë gjesë. E derin 4, më si që të fmi në gjesë në kopësh, e derin 4, dhe vjene punon dhe romi dintet, edhe këto fmi të kënjë institucion këtë shkojnë. Këtu ka i mas moshës 14 vjeshtë, tu nuk ke ku i qonë. Qëndrat për këto fmi me i majtë një orë është 15 lekët vjetra. Ne e dim se janë rogat tu, është dhe pa mundur, njëherë po nuk vulli do shtedi. Dhe është emergjente përse kanë prindër që kanë një fmi ose dy fmi, dhe shkojnë punë, ku dhe le? Mirun kam 5.000, kam babën, në që limi familje madhe që manëvrojmë, e bëjmë me njëri tjetër. Po e që ka një fmi, ku të talëri? Edhe pas të shkonë fix i stopi, thoni e majnë lidhë. Po dhe majnë lidhë e se dhe shkojnë punaj arën, se do të hajë. Se shkollaj për të gjyku tjetërin, pa e di se si ka jetesën. Se po të lësh vetëm, majtë fut durët në korend, vëzgjarë një shpiz, vret vetën, si të lë vetëm. Një familje, përshmë të shkët punoje. Se po s'punoje, s'ka ushim, ka që thjeshme, s'ka nevoj me folë, me lafët mdojët bukra. Ure janë dy prinder, ka një fëmijë autizëm 20 vjeç, agresiv. Ku daloj? Dorin shpi gjithë ditën. Po në të shpi, ku daj? S'ma shpi, jasme të lypë, jasme të falme, jasme asgjë. Që që shkollaj për gjikë tjere, duhet është urgjente që shteti e bënë këtë bunë, nuk e bënë asë private asë njëri. Duhet në institucionit për këtë fëmijë, të të rashme, nuk për duhet të edhe fëmijë. Duhet të të rashme me njerë specializum. Me qendra specializume, ti qajmë gjesë, ti marim 4, 5. Që të shkënë punaj me 3 medinite. Kjo është për gjithë, nuk po flasë për vete, është për gjithë, është problem, nuk e di që atëmë. Nuk e di. Edhe u me ndë këte, një shtetë që nuk u jebë drejtat, jo ndimë, se shumë njërë të thonë andimon shtetë, jo, nuk ka nevojtë andimon shtetë, janë drejtat që u takojnë, një shtetë që nuk u jebë drejtat që takojnë, që u takojnë njerëzve ma fësit ku vizume, në tjerë, zëtë presim asë gjë. Pikë ma bidu, unë këshu e shofë, këshu e logikoj. Edhe të falenderoj shumë që ma dhe mundësin të them, e kisha shumë me rakë. Dua edhe për prindrit e fëmijëve të spektrit autik, çfarë mesazhi do duhet t'jepje sot? Mos qani koko njerëz, nuk është fundi botës, gjithë kanë halle, këto janë dhuratë për Zotit, duhet me qëndru, duhet me jetu, po jetum ne, do jetoj edhe ato, po netëm të uqajt ne, u përbusha nga gjeti, u përbusi dhe janë bëjmë, u përbusi nga ndodhi, u përbusi dhe nga shkoj gjithë jeta. Hesni për para dhe kash. Unë të falenderoj shumë për mesajët e bukura për fjallët për historinë të ndë. Shumë falenderit edhe të urej më të mirat edhe bravo për të nismë që keni nisur bashkë me Elionën. Është vërtet shumë e bukur edhe do me thënëse. Falenderit. Respekt, falenderit. Kemi publicitet, këthemi shpejtë.